këtu jam me dy miket e mia, edhe me një mikun tim. Jemi duke pritur për të marrë përgjigje në lidhje me Angela Peristerin. Shumë mirë. Kjo është shumë e mirë. Angela Peristeri, ka mosh një herë çakma këtu? Mosh edhe ka mosh, por tani sa njerëzit kalojnë këtu, sa moshin këtu. Po shikoni për Angela Peristerin? Jo, marrë jashtë janë Angela Peristeri, kërkova një shok. Ju do të zgjidhni zërin e saj apo flokët? Zëri mi fjalë kjo është këngëtar një ndër më të mirë. Si u duket Angela Peristeri si këngëtare? E pa parë. E pa parë, ëh? Për Angela Peristerin do e bëni Tiranë Durrës me këmbë? Do e bëni Tiranë Durrës në këmbë për Angela Peristerin? Jo. Po për Beyoncé? As Beyoncé. Ja. Patjetër që po. Mendoj këto jetë shpërblimet gjimtare, arritjem, edhe ju duhet.